Në vend të draft statutit të asociacionit të komunave me shumit serbe, kryeministri Albin Kurti në Bruxelles prezantoi një dokument 10 pikësh për zbatimin e nenit shtat të marveshjes bazë Kosovë-Serbi për vetë menagjimin. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell konfirmoi se pas prezantimit të draft statutit fillestar nga ekipi menagjues, kryeministri kosovar tregoi vizionin e tij në raport me këtë nen. Kryeministri nda pikpamjet e tij për mbrojtjen e të drejtave të komunitetit serb në Kosovë. Dhe siç prisnim, pikpamjet e palëve për natyrën e këtij asociacioni apo bashkësie janë shumë largë. Drafti i prezentuar nga kryeministri Kurti ka në preambul tri kushtet e shpalosura paraprakisht dhe flet për një korniz vetë menaxhimit të komunitetit serb si një projekt jo territorial në kuadër të ligjeve dhe kushtetutës së Kosovës. Drafti saktëson Këshillin Konsultativ për Komunitete si kanal zyrtar komunikimi e po ashtu parasheh mundësinë e financimit nga Qeveria e Kosovës, por edhe ajo e Serbisë sipas rregullave dhe procedurave të Ministrisë së Financave të Kosovës. Drafti përmend lirinë e asocimit dhe bashkëpunimit institucional, përfshir komunat, por jo emërtimin Asociacion i Komunave. Për këtë draft vizion, kryeministri Albin Kurti tha se është inspiruar nga modeli kroat i adresimit të drejtave të komunitetit serb. Në Kroaci ka një këshill koordinues kombëtar të serbëve që ka për qëllim realizimin dhe mbrojtjen e të drejtave të pjesëtarëve të pakicës serbe sipas ligjeve dhe kushtetutës kroate, që vepron si formë e vetëqeverisjes dhe institucion autonom kulturor. Ky këshill me karakter afirmues, bashkëpunues dhe organizativ në disa fusha dhe me seli në Zagreb ka asamblen, presidencen dhe bordin mbikëqyrës. Megjithatë, Kroacia ka një organizim tjetër me më shumë nivele pushtetësh, atë qendror, qeverin, nivelin regional me 21 qarqe, atë të ndërmjetëm me 128 qytete dhe nivelin lokal me 428 komuna.